Në mundësinë e parë e dërgoj topi në rrjet. Nuk ka mundësi ideale Uka dhe 0 me 1. Kreshniku ka shënoi pasi pranoi një pasim të bukur nga Çikani. E kur sërish po i drejtohej portës më vonë, ai u ndal. Besmir Bojku rrëzoi Ukën. Me arsyetimin se ndali Ukën në pozitë të pastër për gol, Bojku i Ferronikelit u përjashtua me karton të kuq. E nga aty Drenica realizoi golin e dytë, pasi Frashri përfitoi nga pasiguria e portierit Avdyli. Kuqezin kështu rikthyen e përsim pasi më parë Simonovski kishte barazuar shifrat në 1-1. E përsia numerike në të mirë të Drenicës u vrej qartë në pjesën e dytë. Kreshniku ka shënoi edhe golin e dytë personal edhe të tretin për Drenicën. Kështu ai mori epitetin e lojtarit të ndeshjes. Me këto fitore Drenica ndal seri negative prej 8 ndeshjeve pa fitore. Unë nuk e shikoj ekipin mbas 10 orë, unë e shikoj ekipin nga shkurti e këtij. Kemi qenë në presion. Kemi qenë në presion të pikëve. E dini këtë. E trajneri Duro kishte vërejtje në gjykimin e ndeshjes. Po të shikoni dhe golin e dytë, gjithë mund të ripërsërisni ta shikoni, por më duket se është në pozicion jashtë loje. Unë s'kam qef që të merrem me këto, por këto janë faktet, janë statistikat. E kupton se këto çojnë pastaj dëmtoj një ekip dhe ndihmoj një ekip tjetër. Pas 21 javësh, Ferronikeli ka grumbulluar 24 pik, kurse Drenica 23. Shënuar një gol tjetër, kaq sa i përket ndeshës, por mos u largoni.